Treja pas vërshimeve që goditë rajonin e Shkupit edhe më tej vazhdojnë kërkimet për vajzën 16 muajshe Elife Fejzullahu. Të ndarë në disa grupe në përfushat Asambegu dhe përgjat kanaleve të vërshuara, Elifën e vogël e kërkonin familjarët e saj, vullnetarët dhe pjesëtarët e armatës. Një pjesë ushtarëve në terren ishin me qenë kërkues, por ende nuk ka asnjë shenjë nga voglushja. Vullnetarët thonë se kërkimet nuk do të ndalen derisa të mos gjendet Elifja. Voglushja u zhduk më 6 gush kur stuhia mori veturën ku ishin ajo dhe prindërit e saj. Në këtë fatkeqësi jetën e humbi edhe babai i saj, ndërsa mbijetoi nëna e saj. Ujë dhe balta nga shtëpitë në Stajkos në një pjesë të madhe është pastruar, pothuajse tërë inventari dhe mbetje ndërtimore janë nxjerrë nga shtëpitë dhe po transportohen deri te deponia e përkohshme te kryqëzimi te rreth rrotullimi. Këtë e konstatuan kryetari i qytetit të Shkupit Kosi Trajanovski dhe kryetari i komunës së Gazibabës Toni Trajkovski. Pas kontrollit të brëmshëm në terren ku ekipet e ndërmarrjeve publike të qytetit të Shkupit dhe brigada e zjarfikësve punojnë në normalizimin e gjendjeve pas vërshimeve të 6 gushtit. Siç informon qyteti i Shkupit, mekanizmi 24 orë punon në zbardhjen e deponisë të përkohshme nga e cila mbeturina dërgohen deri në Drisla. Nga java e kaluar filloi edhe aksioni i madh për rikonstruimin e të gjitha rrugëve dhe rrugicave, të cilët u shkatruan nga vërshimet, me larje dhe sanim të rrugëve në të gjitha vendet e banuara të goditura nga moti i lig. Të mërkurën Këshilli i Qytetit të Shkupit solli vendim për krijim të bashkëpunimit të ndërkomunal midis Qytetit të Shkupit dhe komunës së Gazibabës për shkak të realizimit të qëllimit të përbashkët të ndërtim, rikonstruim dhe sanim të rrugëve në vendet e banuara në komunën e Gazibabës. Qyteti i Shkupit do të ndajë 150 milion denar për rikonstruimin e infrastrukturës së dëmtuar në rajonet e goditura nga vërshimet e mëdha.